lufta e brendshme midis ish zëvendës kryeministrës me fraksionet të tjera në PS, bëri që kjo të hapi, të hiqej. Tani, kjo që thesh konsiderata jote, nuk besoj që ke ndonjë provë. Jo, kjo është e vërtet. Si kishe faturën e çokoladave. Kjo është e vërtet, nuk besoj. Unë nuk flas asnjëherë pa e pasur 1000% të saktë gjën që them. Dhe kjo luftë rihapi edhe një herë dosjen dhe po të shohësh tani, fakti që po rihapet, pra u hap një herë në para pak muajsh, tani po rihapet, sepse po bëhet një agjenci e cila do menaxhoj të gjithë tendrat e Akshit, dhe kjo agjenci rihapi luftën për tendrat aty, dhe tani palët po sulmojnë sërish njëri tjetrin. Ç'do thotë, po krijohet një agjenci tjetër për të bërë është krijuar. Është krijuar agjenci shtetërore apo subjekt agjenci SHA koncesion nga drejtori aktual i Iglit Tafa, e cila do merret me menaxhimin e punëve të i Albanias, Akshit e tjerë. Si, më falni një. ABS. Kjo ABS-ja është themeluar nga drejtori aktual i Akshit dhe jo me vendim qeveria apo me procedura të një niveli më të lartë vendimarrës? Pa BKM. E ka këtë tagër drejtori i Akshit ta bëj këtë gjë? Po këta s'kan tagër për asgjë, po i bëjnë gjë. Jo, dua të jem korrekt në çdo detaj. Nuk e ka. Po si mbi ç'baze ka bërë? Mbi ç'baze ka bërë? Këtë besoj do e sqaroj në kallëzimin tjetër që do bëjmë për. Po bën gati kallëzim tjetër për Akshin? Patjetër, lufta nuk ka mbaruar. Në vërtet, unë domethënë nuk e kam qef të merr me njerëzit. Gendi, me qenë se the që lufta e brendshme midis grupeve rivale brenda majorancës ka çuar në rihapjen e dosjes, lufta jote në cilën pjesë të këtij konflikti palësh është? Me cilin është lufta jote? Unë nuk jam me asnjë, unë jam kundër hajdutëve. Kështu që unë kam luftë me hajdutët. Por kam dhe një gjë morale që unë nuk merrem me njerëzit pasi janë arrestuar apo proceduar, sepse i bie ta kesh personale, por me këtë që është aktualisht, unë e kam kallëzuar dhe te dosja aktuale që është në SPAK, Iglit Tafën, sepse ka qenë drejtori i Akseskut, agjencisë së sigurisë kibernetike, i cili ka bërë shpërdorim detyre edhe në kohën që ka qenë aty, duke lejuar Akshin të abuzojë. Pra është pjesë, është subjekti asaj dosjes, por nuk hetohet, sepse është palë e pjesës tjetër të luftës, dhe tani po bën këto manovrat e tjera, të cilat sërish nuk do rrinë pa i kallëzuar. Gendi, ju jeni thirrur në SPAK pas kallëzimit që keni bërë? Shiko, unë as nuk jam thirrur, biles nga prokurorët e SPAK-ut më është thënë që nëse apo e quajnë e konsiderojnë të plot kallëzimin tuaj dhe nuk ka lindur nevoja për t'u marrë në pyetje për elemente të tjerë? Jo, unë i kam thënë prokurorit që kjo është 1/10 atyre që disponojnë, por nëse unë nuk shoh që ti lëviz, unë nuk do t'i sjell, kështu që jam gati kur ti të lëvizësh se t'i sjell. Dhe më është thënë që unë do merrem me këtë punë, biles më është thënë edhe më është dhënë një siguri që nëse merr kërcënime e tjerë, mund t'i bish telefonit tim. Unë i kam rënë në 4 raste që jam kërcënuar telefonit të prokurorit, kam shkuar dhe pranë prokurorisë kur jam kërcënuar dhe nuk më është hapur dera.